Policia e Kosovës është afër të gjeja autorët e shpërthimit dje në afërsi të liçenit të Ujmanit. Zëvendës drejtori policisë së Kosovës, për rajonin e Veriut Veton Elshani, ka konfirmuar se janë ecuri të mirë të kapin aktorët e këtij rasti. Dje kemi kryer një bastisje në Zveçan, kemi sekuestruar 3 radiolidhje dhe një vetur të cilat me shumë gjas lidhen me rastin në fjalë. Ende s'ka të arrestuar, por ka një person të dyshuar që për ne është në interes ta intervistojmë, ka thënë Elshani. Kapjen e këtyre personave e ka kërkuar dje dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, duke qeni bindur se kjo do të ndodhë së shpejti. Madje kishte deklaruar se Serbisë dhe qarqeve të caktuara nuk po i u levërdis normaliteti i krijuar në veri të vendit.